Batalhões do outro dia. Uou! Përshëndet, mirë se po takojmë si gjithmonë në DTV, emisioni Batalhon. Ç'kemi? Asgjë. Ku jeni nisë me topa? Po e shojmë edhe një portë aty, kemi marrë një kemi marrë edhe portët. Ç'kemi një vlirëshe? Çak, ç'kemi? Ku shumë e mirë vlerin, dojna me lutësat. E Djela është gjithmonë sportive, shumicën e rasteve. Dhe njërë edhe me muzikë, po, kësa i rade kemi vendosë. Po edhe muzika është një lejtë sportiviti. Pak, ma ndryshe. Unë kam marrë një top me pambuk. Ja, unë e kam topin Champion Ligës. Edhe një brishë i keni marrë të topa të ndryshëm. Fëmijë të dashur si gjithmonë, për sëri për të kohemi në Batalhon. Sot po e shef ne kemi një atmosferë ndryshe për javëve të tjera, si çdo javë që ne bëjmë ndryshime, apo jo tin? Po, si gjithmonë, me risi. Qëfar do të bësh sot me këtë top? Do të luajmë. Qa do të luajmë, volejbol? Futbol. Futbol? A din me driblu? Nuk di. Te? A din? Kështo? Hajde? Do shta një, dy i bojmë, po ma shumë s'mujmë. Au! Bravo. Një brishin e kemi. Perfekt. Oh, të lumë, të lumë, të lumë, të lumë, të lumë. Provoj me dhëmë të blerin? Me driblua? Pa, ti e pas këtë topin e butë, ti e ki ma letë. Unë e kam topin e butë për arsye se jo ti e ki ma letë. Se? Se kjo top është ma i fort edhe shkon ma një brirësh? Lartë ma letë. Kjo nuk e ka dhe ashtu formën e rumbullakët. E kemi një top të bebe dhe këtë. Hajde, prova. Papala! Bravo! Mirësht, mirësht, është keq. Hajde, dhune po provaj. A dhune po provaj. Shkon topat. Gati e kemi, ekipi. Bravo. Të lumë, Lerina. Sukses. Atëherë, jo, ne mujmë të aprovojmë edhe kështo. Op! Këtë djelë, ne kemi mësafer disa djenë, një ekip shumë të mirë të futbolit, të cilët kanë marë pjesë në përgarat e ndryshme dhe për momentit njanë më të mirët. Aja më të mirët? Po. Sepse ne i marim vetëm më të mirët. Më të mirët. Krejtë një të mirët. Hajde një fëmije, jani, jani. Ole! Ole, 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 Prishtina, Prishtina, ole, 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 ole. Gati, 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 u bënëm ekipi. Përshëndetje, atë kapëm i përdore. Lerina, unë në mikrofonin të natë pjesën tonë. Të shofim, shikojau pozën një herë, shikojau pozën. Kamera, mere. Po veç ta... Këta të mi qenë kanë matë mirë. Hajda, po fillon të i prejandaj, zik ne i kemi matë mdoj. Sot e kemi këto Prishtina Akademi. Tin? Mirë si ki ardhë. Mirë të gjitha. Si ki amre. Po fillon për matë madhe, të dherim. Jo, bre, po fillon për qëto? Jo, li. Ati me fojshem. Po shë... O ta hosh mirë, të ndesh të tuj, emrin, edhe që salu futbol. Kur gjë ma shëmë? Une e kam emrin të rrësë kullaj. Sa vjetë i ki? E kam 7 vjetë. Po? Që salu futbol? Për... Një vjetë. Gosë një vjetë. Të lumë, da vëtë përqenë? Medale, ku i ka marrë medalen, ku i ka fitu? Në Shqipëri, a? Shqipëri kini luita, po? Edhe ki fitu në vendin e pare, kini fitu se i kepë. Ju lumët, ju lumët. Këta këka njëshë. Njëshë. Vazhdojmë. Përshëndetje! Përshëndetje, mirë se kjarë. Mirë se gjitha. Mirë se gjitha. Ake, si quhesh? Anik Lasaliu. Sa vjetë që janik? Tetë. Tetë, që salu futbol? Që një muje gjysë. Një muje gjysë, edhe mini herë ki marë medalit artë për mduke ta po. Shkojmë edhe na, në Prishtina Akademi. Na pranë një neve në Prishtina Akademi? Po. Po, po, thojnë.
Po, a të pëlqen futbolli shëm? Shumë. Po shkojmë po bëhemi trajnë. Në Kosovë, vendin e parë. Okej, ju lumt. Këta janë grupë moshë, cila grupë moshë jeni jo? Juni. Okej, u, cila u? U një mdheqi, okej. Okej, vazhdojmë që tonë e pëtanë mrapa juve. Atër, mirë se kjo ardhë. Susita, unë jam Agim Pacaroda. Sa vjetë je, Agim? 9 vjetë. Okej, të salim futbol? Që kitë ekipu shte që 4-5 muj. Kjo shtru ma herët në ekip tjetër, apo? A jo? Po, këmë shtu në ekip tjetër. Në regull. Kë ekipi tu këtë medalje të artë? Wow, ka qenë kanë me medalje. Kosovë, vendin e pare kini marë ju, apo? Ju lumë të shkath të shpejt. Përshëndetje, mirë se kjo ardhë. Mirë se gjeta. Si që është e? Këtemi pa kamar kamera. Les, e Les dhe Nejraj. Caj bukë. Les. Sa vje që je? 8. Sa ki fillu me rritë futbol? Për afërse që 2 muj. Ure këta kretë të ri, qenë kanë blerin edhe kretë medalje të arta. Po, bra. Që 2 muje, 3 muje, kretë medalje të arta. Kër keni fitu këtë medalje të artë? Në Kosovë. Kosovë. Kur keni lujtë? Ma hirëta? Bravo, ju lumët. Përshëndetje, mirë se kjo ardhë. Mirë se gjitha. Si quhesh? Djarte Nova. Sa vjetë që je? Nonë. Nonë, që sa luftë futbol? Që 4 vjetë. Që 4 vjetë jenë këtë ekip? Jo. Oke, ke që një ekip tjetër. Që sa jetë e Prishtina Akademi? 1 vjetë. Që 1 vjetë. E që to medalje pëse pim shef? Na pëdojna me i pasa shumë paske? Kuj pas ka 3. Kuj pas ka 3. Po shrive që e lunë në atje futbol. Ka një World Cup. Opa, super. Të lumët. Kë e ki fitu qëta, se para to apedim që e kini këta? Macedoni. Macedoni, që e në ka dhe një medalje. Të lumët. Lejtina, po vazhdo të ti me pjesën tone? Po, tani kam këta. Ma të mdhej, këndej. Përshëndetje. Përshëndetje. Pregam si quër sa vjetë që je, kur ki fillu me lujtë futbol. Unë quëm frën e... Unë jam 10 vjeqë dhe kam filluar të lejë futbol që goti 4-5 muj. 4-5 muj? Po. A ke lujtë maherës futbol? Po. Ku je inspiru? Pe shokve të mi që... A pri shokve tu. A nuk e ndo një futbolar që të pëlqenë kështu? Që shafë në televizion edhe, ua, unë po dëshëraj me u bo si kur kë e futbolar. Kush është aj? Ronaldo. Ronaldo, i famshmi, përshëndetje. I dashur për të gjithë. Tregon emrin, sa vjetë që je që sa lujnë futbol? Dhe bejtë Allah, lujnë futbol që 4 muj, jam 11 vjetë. Po, edhe, kush është inspirimit? Kush ka qenë? Kush ka thonë me mërë me futbol? A ka qenë dëshire e jotja? Bobi, ma shonë. Edhe kam qef me lu futbol, më pëlqenë se sport. Cili ekip të pëlqenë ty? Mas shumë të më pëlqenë Real Madrid. Real Madrid? E cili është ai lojtarit? Ronaldo. Krejtë ku kanë me Ronaldo. Krejtë. Veqë dhe ti po vdo këtë ju. Përshëndetje. Përshëndetje, unë quëm Olsi Lumnica dhe jam 11 vjeqë. Olsi! A kena mos në këta ty në vizion, po duke shumë të njafshëm, mu duke shumë të njafshëm. Sa të nërë. Këmë qenë edhe njëherë. Po, po, si aktori kemi pas këto. Me një shfaqe nëse si jam gabim. Mirë, Olsi, që so ke fillu të e këto me umarë, se nese kemi ditë këtë pjesën të ndë. One këtë vëtë e këtë klub, Prishtina Akademi, one jam profesor që një vjetë, të shka. Po, veç mikrofoni me ofër. A, që ja këm njës me fillu futbol që 4 vjetës e 5. Aha, në regullë edhe, te qështë ja inspiru, qëka të ka pëlqy, që të pëlqen të futboli? Të futboli më pëlqen lejtarët, që janë ashtë mirë, që edhe ata më kanë dhonë dëshiren që të bëmë edhe në futbolerë si kur ata. Kush është? Si kush për shambull? Lionel Messi. E, dullëm se edhe njo, edhe njo këtu po më thëtë, unë si jam me Ronaldo, një me Messi. Kush është me Messin?
Ua, so jeni me mesin? 1, 2, 3. Edhe ti. E me Ronaldo. 7-3, a? Apo përloheni jo, pse ti me mesin na me Ronaldo në ashtot? Jo. Kur luin ato dy ekipet e juve? Apo ju ndonë të njerë mu përloje? Për shëndetje. Për shëndetje. Po, si gjuhesh? Unë gjuhem janë gjuhuci, i kam më 10 vjetë dhe kam një dëshirë të duaj futbol. Të me thonë ti, vetëse je duke realizu dëshirën të ndë, në Prishtina Akademi. Që sa je ka mirash me këtë sport? Të Prishtina Akademi jem që 1 vjetë, po të luaj të futbol jem që 5 ose 6 vjetë. Shën ka vonat për mua e për ty me shkon luajt futbol? Jo, absolut, edhe kur kam qenë fëmijë, si kur ta kam luajt futbol. Kemi luajt në lagje? Po, në lagje, në atë kohë të gjithë kemi luajt futbol. Ska lidhje, ma lidhje. Këto patikat, si quen, si e ka emrin këto patikat, kështo? Qysh? Kapoçka. Pse i kanë këto thumbat nërë? Për më smershit nëse si jam gabim. Për me nështa me qëndru ma mirë në fushën me bari. Po. Të kreshtë për ata. Tregëmni që sa... Nësa gara keni marë pjesë. Na po shohim këto shumë. Edhe po i shohim se keni marë shumë kupa. Do me thonë ka edhe ma shumë se këto, betëm... Katra janë sjellur këtu, apo? Unë e po e shëtë që tu në Ohër, venin e parë. Wow! Në 2022-ën. Da me thamë vitin e kalu, me kam fitu këtë kupë. Me kanë të keni lujtë këtu në vitin e kalu, me apë ju kujtojtë në Ohër, kanë e keni pasë kundështarë? Këtu turniret, i kena po, nuk e mboj me në... Aqë mirë se kënë se kjo ka qenë në vitin 2022 kërë kena mojtë, në Uhër, po? Në Macedoni, ajo në mes është në Kroaci, kurse kjo tjetra wow. është në Shqipëri. Më thonë të trijat janë vendet e para? Po. Edhe në Kroaci kjene i dollë të partë? Po. Wow, para me ndo këtë sa të vogël tani kam fitu gjithë të kupa, po në të ardhë më nëse që farë dëndë. E kjo? Topi artë. Djara përna të regajnë? Po, në Macedoni, e më zhjetë gëllë e shenu e si maj mirë. Ti? Kosh? Wow, të lumtë. Si e lekto? Të lumtë. Të regëm, kjo është e jotja, po? A për më anë ndorë? Ku e ke vidu këto? Macedoni. Macedoni, gëllë e shenu si maj mirë. Në Kosovë, a je gëllë e shenu si maj mirë? Një vështë Macedoni. Po sigurisht i edhe në Kosovë, për deri sa Macedoni ki i mirime pas dajnë e parë. Ne kemi marrë këtu një portë sëtë. Lerina, më vesh me i pyjt diqka? Kena me testu, se qysh... Po vesh, a mujna edhe me i pyjt diqka? Po, mund është me... A e ka një spirem dhe një futbolisht shqiptar? Po. Hajde. Mere mikrofon. Se kemi shumë, kemi shumë. Në shpërimin Kosovar, djetarë, e kam vedat Mërisin. Ju lumë, se veç e ndëgjova Ronaldën e Ne kam lidore në Kosovës Rashicën. Rashica. Kemi gjokat, kemi. Unë e kam pasë fmi Fadil Vukre. Që gjokën. Gjokën. Tjetër? Vukrin, unë e ti si jemi gjenerat. Mu, unë pëllqenë si kështu pi futbolizë shqiptor, a mo lunë zvitër dhe aje është shashire. Ska njive ku lunë është shqiptar, me rëndësia është shqiptar. Po, shqaqiri. Unë, po du me marrë këtë gollash e numësin me testu pakën në gollë. Po, veç kush më mbronë. A do më ubodi kush mbrojtë si këto? A do një... Hajtë, henë mbrojtje. Po, nuk do e shfrytëzojmë ato përshka këse jemi në studia. Po, e shfrytëzojmë këtë topin e butë. Mundë është edhe tjetërin të pëmbin. A largojmë pak që ta Mjafton për me ndaj këto. Ski nevoj edhe shumë, ne vetëm përdoj me të testu. Vendose ti topin ku me ndonë se duhet me qenë i vendosor. Ja, prej këto. Veç kujdes, se ki shkallën. Kujdes.
O birikte e kanë atë pozitën që e marin apo e she? Hajde! Wow! Bravo! A da ndikush me provu? Bravo, me të vërtet je gola shenus shumë i mirë. Kush është tjetër gola shenus? Në sol? Hajde, provoj edhe ti. A ta ndrojnë portierin, ndështë a ja mbron pak për të tjeri. Hajde ta ndrojnë portierin pak. Hajde, shkoj me radhë. Wow! Wow! Bravo! A mbrojt e për të pytë. Tregom një të tani... Ta një si kjo porta shumë e vogël është. E provojmë mas një prapë. Tregom një se qështë du të me bëa që të hapin. Për me vendosë mirë për shambull, me shutu. Me shutu për shambull topin. Hajde tregom një dukush një teknikë se qështë du të me rok topin. Hajde, gëllë ashe nusë. Mere me mikrofonin se du të me të dëgjë u zëri. Po, tregom. Do të me... Me... Dilë qëto? Ja, qëto? Po? Me konë qëto? Po, me u vendosën të pozit. E që kja që ashtë këto që e ke vendosë? Mbrojtësje. Mbrojtësje me qëropë. E gjithar du të mi matë të qëropë, apo? Mirë. Dhe, pasaj? Tane du të me ngo. Po, sa hapa du të mi bo? 2-3. Po? Qështë. Po? Tane me qitë komën qështë dhe më shumë. Hajde, një ato testoj. Në kamën e majtë e vendosë për para, e bë një hapë. Hajde, testoje, a kim javtu shumë larkë. Wow, bravo, ata përvojnë, a përvojnë në ti. Ku është një brishi? Hajde me provu. E kuptove? Me tre hapa. Wuh! E ke dhonë bunë, po s'ke pas për tjerë. Një brifshi majtak. Pa për tjerë. Pa për tjerë. A është fështirë me mësu futbolin? Kujdes? Ju. A është fështirë? Ju. A ju ka fështirë juve? Ju. Heç? Apo knoqeni në trening? Sa herë një aftë po ushtërani? Tri herë një aftë. Kënë të keni trener? Trajerin, Blion Uka. Ua, Blion Uka, në kena matë mirin, ha? Përshëndetim trajnerin, zëse kemi këto. Po, edhe që shkesh të thonë, për futbol, futboli që shijet kështë normal, nuk është ta qelit. Për të arritur si futbolist, nuk është edhe shumë e lit. A pëndu ndë njerë që ju me u lëndu? Rol. Rol. Para se me fillu, lojen. Që ka bënin trening? Mas pari? Bëjnë zemje. A bënin zemje? Pasaj kur zemjën muskojt? Edhe nëse rëzoheni, nëse qëllëni, nuk ndodh me u lëndu. Shumë rralla, po? Po, me gjithat, du të me qenë kujdes shumë shumë. Triherë njapt, mirë. Kush din mas mirë ti me driblu për jume? A ti mare me rëndë? Dan? Hajde se krejtë për s'ka në dole. Hajde. Kalla këtu. Jo, kjo është driblim, apo? Qka është driblim? Tregom një pak që to... Termet. Termet. Qush është? Hajde, bëje. Do me thonë që kjo është driblim, ha? Ma shtrim. Ma shtrim. E që a kemi thonë në fillim të emision? Numërimin. Hajde, hajde dhe njerë. Hajde, provo. Hajde, provo. Më gëllë kjo taktikë. Kush din me driblu ma smirti me ma shtru? Hajde, hajde Arlind. Hajde Arlind. Agim. Agim, sa të mirë emrin e ki. Hajde, hajde që... Qfarë të vushte? Kush po del me Agimin bashk me bo këtë pjesë? Hajde. Hajde bashk. Wow! Shikoj Agimin, shikoj e. Kjo është
Që kjo është dribblimi, apo? Me majt topin ti për vete. Mos me leju me ta marrë kundërshtari, apo? A bënë në medal? E, si quhet kjo pjesa që bënëm në fillim të emisionit? Motin. Zhënglim. Se? Matje. Zhënglim. Matje. Zhënglim, apo? Tjetër, okay. Qka ka diçka në futbol që ne nuk e dim, që jo duhet me nga të regu njëve? Po, që bat mbrojtja? Hajde, kush po nga e demonstrojnë? Mbrojtja në port, apo? Hajde, kush po shkojnë të kjo? Ta marim një top këta topi. Qetë, zama, këtë është. Hajde ti. Si mbrohet? Kër gjem kundërshtari, ti rrim një që të një pozicion, kër të mëllën e më të kalim për shumë në këtë vjem për nej, dhe që s'ka më të një dhe janë aftu. Hajde, ta shofim qatë pjesë. Ta bërë. Do me thonë kjo që të mbrojtje. E ndo një pjesë tjetër, që ka ka tjetër? Kush, ka që na se dim. Kush pa më të regën, unë i kumë pa dy kartona që i marim. Mm. Kartoni i gjelbër dhe kartoni i verdi. I kuqi dhe i verdi. I kuqi dhe i verdi. Ok. Që ka do me thonë, ajo? Edhe qush e merë një lojtar? A mëjnë? Po? Ato kartonat, mund t'i merë nga i kështrajtimit lejtarve ose tre ferit, apo nga shtyrja e pa lejuar që t'i e bërë. Aha, do me thonë, qësh bo që ajo shtymje? Hajde ju dy, ta shofim nëse jeni në loj, edhe mandej që ka ka ndodh jo? Me qëllim e shtynë për shumë, po? Aha, hajde të shofim, bëj jeni një demonstrim. Tash, cilin karton e fitoj kjo? Kjo është i karton i verdh, kurse... Kjo e fitoj. Se e ka lëndu? E ka lëndu këto, kundërshtarin. E i kuqi? I kuqi është kër i hen me qëllim ose kër nuk e ka tupin. Aha, do me thonë ndodhe dhe me qëllu me shuplakë, si diqka, edhe tytë për jashtë. E sa loj pas taj nuk mundësh me lujt me të kuqin? Me të kuqin nuk mundësh me lujt dy. A të ashti ndaj ke shtrajtime që i ke po matë këshia më nësh ose 7 lojë ose 8 më shumë. Ka disa lejtarë që e verde? I verde ato në lojë tjetër më nësh me mungu. Po nëse të buhën 1, 4, 5 të verde? Që se buhën 2 të verde, tani a 5 dhe 1 e qatë verdin, nuk e qatë verdin, më po tani e qatë kuqin. Kuqin, oke, du me thonë këta janë thymje të regullave të pa futbolit. E cila është një regull ma e fështira që e kanë të vështirë me u përmbajt gjithë lojtarët kër lujnë futbol. A kanë dhe një regull që edhe ju e keni të vështirë me u përmbajt? Kampiona. Po? Mësë më zhavit shumë, për shumë me lëndu shumë lejtarit për nga muar të uke, në një regull dhe që është shumë... E, të regëm një dhe diqka, kur të henin loj, qëka ju këshillon gjithë trajneri? Qëka ju thëtë qëta herë? Trajneri në thëtë me lu pasimen dy fesht. Po? Dhe ku shkoni të golla për shembl, e ki ato qelja pasen edhe e golla. Aha, do me thonë, du të me qenë qëta herë kujdes shumë në pasime, me për qelë shokjen edhe pastaj, nëse arrim të golla me shënu gollin. Edhe sa është të vështirë, ta është na me komuniku njëni me tjetëri me të regu ku me pasu, që ka me bo, ku përshkaj. A është të vështirë? Po, apër. Po, po, falë. Pak është të vështirë, se dhe njëherë është në përshamu shumë pozicionet të ndryshme ka. Njerë është në solim tjetëri e mbloj tjetëri, dhe të më pasu në danjën i tjetëri, pa nëse nuk pasën tjetëri bërë nërvaz dhe loja që që shprishet. E po që ajo është që mësë më prish, loja që është me komuniku me zvete, dohet me bërtit shumë duket apo, për me mujtë me të ndëgju, si i kompane për televizion të bërtit e të bo me dur. Tina faj për cjell të gjitha ekipet, lëm. Jo, kur ka qenë kampionate, e ku pas pa mundur me ikë, vlerin, kur shka mujtë me ikë? A i pysë me diqka? Këtë janë veç ekip. Djem, a ka në klubin e ju i ekipet vajzave, jo? Pse?
S'pileni me lujtë futbol, aqa? As po dojnë vetë vajzat me lujtë futbol, po mendojnë se është sport vetëm për... Ka, sa e di une, ka shumë ekipe, ka ekipe të vajzat. A mendojnë se futboli është vetëm për djem? Po. Ka, ka. A kështë pranu me lujtë me një ekip të vajzave, dhe nëse ju kishë fitu aje ekip, s'ka kështë bo? Ha? Nëse kishë fitu aje ekip... Ja kështë muru. Une... Kisha fisu me ata. Të lumë, qak. Ja kështë muru. A pra, sepse sporti është argëtim, normal, është edhe... Që bëhet për me arrit një rezultatit ato, mirë po, zdo herë, dikush duhet jetë fitusi. Apo jo? Sa gara keni marrë pjesë deri tani? A ju kujtohet? Sa? Edhe, në të gjitha keni fitu vendin e parë? Do me thonë, ju jeni të parë në tabelë. Wow, super, super, ju lumët, ju lumët. Ne, a kam bërë diçka? Pasimet me kokë mëre, sa në të vështira, haru. Pasimet me kokë, sa në të vështira. Kështu a? Po, dhe kom pa shumë që japin gola me kokë. Hajde po, me këtë topin se... A mundi mja pasu njëri tjetrit me koka? Hajde. Hajde të shohim? Hajde. Wow, po kjo është i but. Provej, provej, prap, që e kemi edhe një tjetër të but. Po, banë rush. Hajde, edhe te. Po thume ato? Hajde, shko një edhe jo, dyve të shohim cili po pasën ma shumë. Lerina, je pjave dhe këtë mbe një top. Adole. Shiko, shiko. Wow. Bravo. Të lumët. Hajde tash, hajt tjetëri. Edhe unaj të kemi me provu, tani. Me qëta, me qëta? Me qëta të buq. A është i buq shumë. Kushtë da njëtër me provu? A është i buq shumë. Hajde. Hajde dhe ti bashkë me këtë shokun. Hajde, po. Hajde, ullësi. Iqë mëse gjuj në alëzit, di ma i gjatë. Bravo! Hajde të provojme, unë e ti. Unë e ti. Po. Edhe dikush kamena i bo ato, si i thanë, numrimet, apo si i thanë? Numrimet dhe... Po si quhë ndryshe për eqë numrimet? Zhëglim. Zhëglime. Hajde. Me ndërni edhe diçka tjetër shka duhet me bo. E gjumë e porë, dëllë që atje. Shkojme me mjërë. Dëllë që atje. Ajde. Jo, se shumë i butë është e pa mundër me lytë me ta. Shkojme edhe në zhoglim një ose dë. Një, dë, tre. Bravo. Ne, se blerim. Jo, jo, është të rëni pa përstatë që më ta janë mësu në fush, me bari. Me gjithatë, ne mësuam shumë gjana për futbolin. Se unë për vetë s'kam ditë, ka edhe fëmi, ande e kroati që nuk i dinë, si kurse ne, dhe mësume edhe se grupi Prishtina Akademi është një ndër ekipet matë mira, që ka fitu shumë kupa jashtë Kosove, që është shumë e rëndësishme, edhe në Kosovë janë të parët, ne ju dëshirojmë të gjithve shumë suksese, urojmë që herën e ashme të na veni këto me kupë, ose të vim ne atje në stadion me juve të luajmë. Ju faleminderit! Bëna një krenar! Shpresojmë që në tarmen. Kamera bu krenar, ta veç ka filmu me na bu krenar. Të gjithë të shofim. A keni ndo një kongë që ju e këndoni zakonesh? Para lojës. Këtë keni gara ose para ose për mas lojës. Qilash? Hajde të këndoni të gjithë. Prishtina Akademi, ne jemi një. Prishtina Akademi, ne jemi një. Edhe në futbol i kështu, apo? A ti bojmë edhe durët bashkë, edhe para lojes. Shkojmë, 3, 4. Prishtina Akademi, bota jonë! Blerin, mirë se erdhe në kondin temë. Mirë së në qepta, në kontin tënë të kreativitetit. Pas lojes që e patëm këto me futbol, pritova më arë me prej me gërshanë. Po nëjse, prapëse, prapë është knaci. Unë së do me e bo një fletë dekoruse me lule, pasi veç jemi në stinën ku veç kam fillu lulet me të madhe me lullu. Pramverë, pramverë. Shpejti do t'ju me pramverë.
Për këtë punim të thjesht, dekorativ, na nevojitëm veç lule, gërshërt, ngjitësi dhe një fletë prerë në çfarë do forme. Unë e preva në formën e tillë. Si vazo. Si vazo, po këtë pjesën e thaqe, veç unë e kam prerë, do ta mbushim me lule. Hajde të shohim. Atëherë marrim ngjitësin të dukshëm dhe fillojmë me vendos në këtë formë, Lerina. E mbushim të gjithë. Opala, më fal. Kështu. Në këtë formë. Me iki fija. Kështu. Dhe që farë bëjmë në vazhdimësi? Në vazhdimësi e largojmë këtë pjesën kështu, me gjithë ngjitës. Ah, wow! A shkide? Po. Kujdes. Ok, ngrirë. Do të me pas kujdes këtë me. Ok, kështu. Mirësht. Në regull. E këthejmë në këtë pjesën në brapa. Dhe fillojmë lullet i vendosim nga pak. Ta marrëm ka kamerën, dhe mboj. Dhe të vendosim kështë lullet. Të më gjitën në gishtat. Unde me edhe. Që në kalli poku i fu. Kështë. Vendosim tavolinë pas përfundimit, mbushjes, pra, vendosim në tavolinë. Por, vazhdojmë procedurat. Dhe fillojmë me ngjitësin prapë. Në këtë mënyrë. Kështu. Po e vendos mbi lule. Mbi. Që lulet mos të lëvizin. Nuk e kam idenë se çfarë je duke bërë, por kam kurreshtjen me papunimin deri në fund. Mirësht, nuk na nevojitet një brerëshme. Po? Kjo është kështu. Dhe pjesën e te për të ngjitësit. E prejmë. Për çfarë e përdorëm këtë punim, kështu? Është punim dekorativ. Pa? Është punim që vendoset në përdritore. Dhe me thanë edhe nëse thahen lullet në të mbesin. Lullet që ndrojnë shumë gjatë këto. Sepse ka një vakum të kryuar. Ja, Blerina. Sa bukur. Një zbukurim të tjë, mund të vendës një. Në dritare, në dhomë, kush është adhuruës i lulleve. Po, në dritare mund të vendosi, nëse në dyra, ashtu, ku janë me gjama, me gjalç. Shumë mirë, shumë letë, shumë e mirë. Mund të bëni në format e ndryshme. Atëherë ti, ne të falenderojmë shumë për këtë pjesë për aktivitetit tënë. Falenderoj gjithashtu shikuesve që këtë javë ishit me ne. Dhe për pëlqen një brirësh? Grupit, ekipit Akademi Prishtina që ishte pjesë e emisionit Bota Jonë. Të shifëm i përsëri javën e ardhshme, deri atëherë, mirë pafshim. Mirë pafshim.